Për shembull, cilat janë studimet e trafikut, atë që përmendet ju në publik, sepse kur debatohet në publik, atëherë qytetarët kanë të drejtën e dhënies së mendimeve të tyre për parashtrimin e disa pyetjeve që ne nuk i kemi ndëgjuar në publik. Cilat janë pikat më rrezik lart aksidentesh dhe a janë të venduara kamerat në këto pika më të rrezikshme? Do shihni që diametralisht nuk janë. A ka analizë para dhe pas për të vërtetuar uljen reale të aksidenteve, apo flasi vetëm për numrin e gjobave? Nëse përgjigja është e paqartë, atëherë po flasim për ndëshkimin pa bazë shkencore, sepse ndëshkimi gjithmonë duhet bërë në bazë shkencore. Po ashtu, si mund ndëshkohet shoferi kur sinjalistika mungon, ose është paqartë? Kemi disa raste, disa semaforë që të dinë ngjyra të rinë aktive, edhe e verdha edhe kuqe. Kush mban përgjegjësi kur rruga nuk plotëson standardet minimale të sigurisë? A është e drejtë të vendosen kamera në rrugë të amortizuara pa rehabilituar më parë? Pra ne vendosim kamera në rrugë të cilat rrugët asnjë standard nuk e plotësojnë. Po e ndëshkojmë qytetarin pa për dështimet e institucioneve, kush i përzgjedh lokacionet e kamerave dhe sipas cilave kritere janë. Me thënë, ne nuk e dim kush janë ata që bëjnë përzgjedhjen. A ka auditim të pavarur teknik të sistemit? A ekziston rreziku i zbatimit selektiv të ligjit? Të që në opinion është çështjet me të cilët a është sekret shtetëror, dhe sekretet shtetërore nuk mund të sjellin në xhepin e qytetarëve. Pasandaj, a matet suksesi i sefsitit me ulje aksidentesh apo me rritjen e të ardhurave? Kjo nuk e kuptojnë qytetarët. Sa përqind e mjeteve të mbledhura riinvestohen në sigurinë rrugore? Ne kemi një autostradë, personalisht nga zona nga vim ne, çdo hyrje dalje prej shtëpisë ne japim 30 dinar, që është e futur nga komunizmi. Kemi për shembull shfrytëzojmë 3 kilometra dhe paguajmë 30 dinar çdo hyrje dalje deri në Mështivar. Me thënë, kjo është që e dëmton sepse ne paguajmë, mirë po nuk i shohim përmirësimin e infrastrukturës. Nëse aksidentet nuk bëjnë, a do ta quajmë projektin e dështuar apo jo? Pra, teknologjia pa strategji është vetëm survejim, pa infrastrukturë të sigurt, ndëshkimi është i padrejtë, siguria nuk amortizohet ose nuk kamerizohet, por ajo duhet të menaxhohet. Me thënë, pra, këto janë disa nga çështjet me të cilët qyteti i sigurt nuk është ai me më shumë kamera, por më pak aksidente. Prandaj ligji duhet të edukojë, jo vetëm të ndëshkojë.